Για πιέτα την κίδε, ουδουα σούμ. Më kapi larg ajo protesta, kisha shumë dëshirë që të isha prezent. Falenderoj të gjithë, falenderoj të gjithë popullin e Tiranës, të gjithë artistët që ishin. Bota njerëz nuk u liqet nga numrat, bota u liqet nga idet. Dhe të thot kryeministri që të doj, sa ishim neve, sa sishim neve. Bota është dhequr, u liqet dhe do u liqet nga idet. Dhe i deti kanë njërzit e manqo. Tani unë do bëj një dialog të vogël me kryeministri tim të dashur. I dashur kryeministër, në vitin e largët 2013, ju për para pësës mbajtët një fjalim, do të thosha të shkëlqyrë, me përjashtim të fjalisë së fundit e cila ishte, që nga këj moment, thatë ju, unë jam kryeshërbëtori juaj. Atere kur ju jeni krye, zoti kryeministri, jeni krye shërbëtori, bje që unë jam krye pronari. Apo e kam gabim? Ne jeni pronar, po mimo pse në re ne pronarve tre herë në ditë para buke pas buke. Se këtë nuk hari i ta kuptoj. Shiko, po ta them kështu edhe si të njohur të lashtë në Universitetin e Arteve. Veshja zhvillohet me dy takime, deri tani është bërë në fushën tënde, tani është në fushën tonë, dhe ne kemi spektatorin tonë, ne kemi ata që na duan fort. Do gjithë Belan, o që ka gjithër Belan, di gjithëve që po të them, nuk varë nga gjithësia rësë sa i mëngjurje. Se i lartë është edhe pleti, po e vjesin sarat.